Organet që veritare kanë vendosur se që nga nata e sontme në disa komuna ku bën pjesë dhe Ferizaj të filloj të aplikohet kufizimi lëvizjes së veturave dhe njerëzve nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit, si mas preventive ndaj mos përhapjes së infeksionit COVID-19. Zëdhënësi i policisë rajonale në Ferizaj Toger Agim Gashi pohon se policia e këtushme është e përgatitur për ta menaxhuar këtë situatë të re të kërkuar nga profesionistët shëndetësorë. Po, me pranimin e vendimit nga ana e qeverisë, policia më njëherë ka filluar me hartimin e planeve operative, sa i përket komunës së Ferizajt, dhe besoj që nuk kemi më pas problem në këtë drejtim, pasi që kemi edhe efektiv të mjaftueshëm policor. Sa i përket këtij plani, kisha lutur qytetarët që ta respektojnë për pikëpëri, pasi që ne si polici jemi të obliguar që të zbatojmë urdhrat dhe vendimet e institucioneve shtetërore, prandaj në këtë drejtim s'do të ketë asnjë përfarëlëshim. Ndërsa veç lëvizjes së njerëzve, me vendim të qeverisë është ndaluar edhe puna e lokaleve të gastronomisë nga ora 21, kurse për zbatimin edhe këtij vendimi, policia thotë se do të ketë një kujdes të veçantë. Në vendim janë të specifikuara dhe rastet, po se cilë qytetar për nevojat të ndryshme shëndetësore, në barnatore për barnat të ndryshme, po edhe në raste specifike të smundjeve, apo rastet kur vinë me transport të ndryshme, pa ma parasysh me vetura, apo me aeroplan prej vendet të ndryshme, atëherë edhe kontaktuar me policin në ma të ofër në stacion policore dhe besoj që këtë drejtim s'ka me pas problem. Thash, ne do të zbatojmë vendimin e qeverisë në bashkëpunim dhe koordinim të prirur me inspektorat komunal sanitaris dhe ne do të kryejmë obligimet tona të cilat jemi edhe të obliguar sipas ligjit. Ndërsa nga ana tjetër, lidhur me situatën më të re të krijuar me infeksionin COVID-19, ka reaguar edhe ministri i shëndetësisë Armand Zema, i cili është deklaruar lidhur me masat e reja për parandalimin e koronavirusit. Zema i ka paralajmëruar se mos respektimi i rregullave do të ketë sankcione ligjore dhe se në mbikëqyrje të zbatimit të masave do të jenë inspektorët e inspektorateve, si dhe komunat do të riaktivizojnë plotësisht shtabet e emergjencave.